Kenan Hamdiu rrugtoi në këmbë bashkë me 11 të tjerë për në Vlorë, për të festuar 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Gjithë këtë rrugëtim, ai e pasqyroi në librin e tij, Ditari i rrugëtimit që mban vulën e shekullit. Familjar, miq dhe dashamir të fjalës së shkruar, kanë marrë pjesë në promovimin e këtij libri. Vlen të theksohet se profesor dr. Sulejman Abazi, i cili një herit ishte redaktori këtij libri, dërgoi një mesazh përshëndetës në pamundësi për të qenë prezant. Të nderuar miq, motra dhe vëllezër, në pamundësi të jemi pranishëm bashkë me ju në këtë aktivitet me frymë atletarie, ju përshëndes dhe ju uroj gjithçka të mirë, që buron nga dëshira dhe nevoja për të qenë kudo dhe kurdo herë bashkë. Ndihemi privilegjuar që jam redaktor i librit të Kenan Hamdiut Kumanova, të kësaj dhurate për Vlorën heroike të pavarësisë për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Gjithashtu, për të përshëndetur promovimin e këtij libri, fjalën e morën edhe Xhamaledin Saliu, kryetari i shoqatës për trashëgimi dhe krijimtari kulturore në Preshev, kryetari i shoqatës së shkrimtarëve Phoenix Bilal Maliqi dhe në emër të familjarëve, promovimin e librit Ditari i rrugëtimit që mban vulën e shekullit e përshëndeti edhe doktor Sabit Sahiti. Libri në fjalë përmban në vete 36 nëntitull me 124 fotografi dhe një hartë me ngjyra që pasqyrojnë gjithë rrugëtimin e autorit me flamurtarët kombësor e të gjitha trojave shqiptare. Ato kur shikohen hollësisht dhe me një vëmendje të përqendruar nga lexuesi i këtij libri, jo vetëm që njihen me rrugëtimin e flamurtarëve të trojave shqiptare, por edhe shijojnë lexuesi idealet e tyre. Libri i shkruar në formë ditari tregon më hollësisht për rrugën e këtij grupi që për 15 ditë rresht kaluan një rrugë në përshqiptari për të arritur aty në Vlorë, sepse Vlora atit ishte e gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen ata. Këtë rrugë të gjatë ta dëmët bura e bën me dashuri të madhe, për të asjellu Vlorës nga një copta dhleut të coptuar dhe më aty të fillojnë e përpjekja për t'i bashkuar ato. Në pjesëmarrjen tuaj na kemi nderuar neve autorin dhe librin. Andaj në emër të familjes Hamdiu shpreh falënderimet më të përzemërta juve të gjithëve që gjithë kohë të jeni të pranishëm në këtë rrugë. Po ashtu, të pranishmit në promovimin e këtij libri kanë pasur mundësi të përcjellin edhe poezi kushtuar flamurit të recituar nga nxënësja Nurije Osmani. Kenan Hamdiu ka lindur në Kumanov, jeton dhe vepron në Zvicër. Libri Ditari i rrugëtimit që mban vulën e shekullit është botimi i tij i parë. Në këtë libër ai është fokusuar në rrugëtimin disa ditor nga Prizreni deri në Vlorë. Në fillim, siç po të planifikuar në Zvicër 3 muaj më parë, kishim planifikuar të ishim 3 veta. Unë si me prejor dhe pej Preshevës, një miku imi që banon në Kumanov, ai do të përfaqësonte përfaqësinë simbolike të pjesëtarëve, do të thonë të popullit shqiptar nga Maqedonia, unë pjesën e Luginës, si dhe një shok nga Kosova. Por fati e deshti si konstelacionet e grupit u ndryshuan si që kisha planifikuar, në Prizren u bashkuam me pjesën tjetër të grupit që u cek disa herë këtu për 11 antarësh. Kuptohet aty në Prizren, kemi pas bisedime se si do të ketë disa kushte që i parashtruan ata. I thashë vëllezër, ne jemi nisë për të shkuar në Vlorë, nuk kemi mendime kur një farë biznesi, apo jemi në atë dashës që dojmë të shkojmë në Vlorë. Sepse ne në, thashë edhe pak më parë, misioni i grupit tonë kishte me veti mesazhin e bashkimit të trojeve shqiptare në një shtetë të vetëm Shqipni, quarjen e amanetit të të shmoreve të kombit, të cilët dhanë jetën për bashkimin e trojeve shqiptare, qyteti i Vlorës të jetë dhe të mbetet qendër e veprimtarisë tonë kombëtare. Promovimi i librit Ditari i rrugëtimit që mban vulën e shekullit do të bëhet nesër në Kumanov, ndërsa ditëve në vazhdim në Kosovë.